Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Konsumoni qdo dit këto ushqime dhe forconi sistemin tua imunitar. Rezultati do ju befasoj. Si pas o bëshë, më shumë se 23 milion njërës, së murën qdo vit vetëm duke ngrën ushqime të kontaminuar. Si pas raporteve të reja, ka aqë shumë virus të ndryshme, sa ka yje në qelë. Për të mbajtur trupat tanë të mos të muren, zidja më e mirë është të forcojmë sistemin ton imunitarë. Fatë është në të vërtet e letë për t'u arritur me anë të këtyre ushqimeve. Bajamet Përveç një grusht bajamet që kanë të një të mvlerë kalciumi, me një të katër të mfilgjan qumësht, Këto lëndu shqyës të të mrekulueshme në mund të ndimoj në mbatin e trupi tuaj në form. Si pas studiuesve, bajamet rrisin sistemin imunitar veçanërisht kunder viruseve. Të larta në vitamine dhe fibra, ato gjithashtu mund të mbajnë shqeqeri në gjak të kontroluar. Farat e lulledilit mund të jenë shpërtimtari juaj kur bëhet fjalë për imunitetin, Ato zvogëlojnë rezikune së mundjeve të ndryshme, kronike si alzhajmeri, mbajnë zemrën tuaj të shëndechme dhe gjithashtu parendalojnë së mundjet. Kivi Me vitaminën C, me vitaminën K dhe vitaminën E mund të jundimoj me azmën dhe të forcoj sistemin tuaj imunitar. Për më tepër, kivi mund të jundimoj me tretjen dhe të shërbej si mbrojtje kundër humbjes së shikimit. Gjingjer Kjo erës lehtësisht e disponueshme bën mrekulli për trupin tuaj, ullë kolesterolin, lehtëson dhimbjën e periodave dhe rrit aftësin e trupit për të luftuar infekcionet në përgjisi. Spinaci Nuk është mister që spinaci është i mirë për shëndetin tuaj por me sa duket është gjithashtu e mirë për imunitetin tuaj. uaj. Spinaci është një burimi shkëllqëshëm i magnezit, i cili është i nevojshëm për të ruajtur, funksionin nervor, një zemër të shëndechme, presion të mirë të gjakut dhe muskuj të fort. Mandarinat dhe frutat të pasura me vitaminë C. Si pas një raporti vitamina C, mund të japë sistemi tua imunitar një nëzitje në një mënyra. Ajo mund të mbaj që lizat e bardat të gjaku të shëndechme, të vras që lizat e pa dëshiruar ose të këqia dhe të rris prodhimin e antitrupave. Këto janë ushime që forcojnë imunitetin dhe mbajnë largë gripin. Boronicat Për bërë si kryesori gjendur të këboronisat, mund të jetë një lojtar kryesor në forcimin e sistemi tua imunitar. A i ndimon në funksionimin e gjenit kamp, që është linja e pare mbrojtës të trupit për të luftuar infekcionin bakterial. Ju duhet vitamina D për të funksionuar, dhe a i siguroni që po mirë një mjaftueshëm për mesë dritës të djelit ose ushqimit. Shafran Ersa është përdorur për shekuj për të trajtuar infekcionet, por kohët e fundit, hulumtimet kanë të reguar se si funksionon. Kur kumin, një kimika që gjendet në shafranin e indis, funksionon në membranat e qelisave duke përmirësuar aftosin e tyre të për të larguar mikrobet infektive. Spinaci është imbushur me antioxidant dhe lëndushqyese si vitamina E, dhe vitamina C që mund të jenë në gjëndje të ndimojnë sistemin imunitar të luftoj infekcionet. Hudra Edhe nësë së mure një ekstrakti hudrës mund të shkurtoj kohës gjatje neftohjes me 61%. Patatja e ëmbël Këto perime ka një sasi të qmëndur të vitaminës C dhe janë të mbushura me vitamin që mund të ndimojnë në mbrojtjen dhe forcimin e sistemit tuaj imunitar. Ginger, zhardhoku pikant mund t'ju bëj të gjitha. Është një antiinflamator dhe një antioksidant me aftësi të fuqishme për të mbajtur të shëndetshëm. Midhje, krijesat e detit janë të pasura me zinc. Një mineral që ndihmon qelizat e bardha të gjakut të riprodhohen me një ritëm të shpejtë, Kjo rritje mund t'ju lejoj të luftoni më letë bakteret. Karota Ka në përbërje vitamin A dhe K dhe beta karoten. Parandalon së mundet kardiovaskulare dhe ndimon në shëndetin e syve. Mënyra më e mirë për t'i konsumuar, grini karotat në feta rrethore, përzini me vaj u liri, hidhni si për rozmarin të freskët. Qokolata e zezë është e pasur me vitamin B dhe flavonoide dhe shton humorin e mirë dhe i bën mirë zemrës. Konsumimi mjaftojnë të kuadrate të qokolatës e zezë për të rikë thyrë busë Salmon janë të pasur me vitamin D dhe B dhe omega 3, ulin kolesterolin, forcojnë shëndetin e syve dhe zemrës. Kungulli përmban vitamin A, C dhe B6, ka veti anti-inflamatore dhe parandalon shumë së mundja. Brokoli Të pasur me vitamin C dhe K, kanë fuqi anti-inflamatore, ndimojnë dhe forcojnë aparatin tretës. E konsumoni të zira po në grill, brokoli është sërish super ushqim, por nëse vendosni një tizdjeni, hiqeni nga vala, vendos një në forë, spërkateni me vaju liri dhe djath, Shihni një qfar pjate e mirë do të dalë. Lakër e kuqe, te e të ushqyësh me përmban vitamin C dhe substanca që janë në gjëndje të mbrojnë nga një sërës dhe mundjesh duke vepruar si mburoj. Limon dhe portokall janë të fruta antioksidant përmbajnë në nivele të larta vitamin C dhe kripra minerale. Ndimoj në përthithje e hekurit, frenojnë plake në lukurës, mbrojnë sistemin imunitar. Limoni gjithashtu në basë një nga frutat më të mira, falë për mbajtës së lartë një substance, me funksion të lartë kundër së mundjeve të ndryshme. Manafera dhe rushi Të pasura me vitamin C, ndimoj në luftën kundër infekcioneve, mund të hajnë shumir me kozë dhe një lukë mjaltë, të jetë shishme. Hudra E njërë si dhe antibiotik është një burimi mirë i kalciumit, fosforit dhe selenit, dhe një burimi shkëllqyër i vitaminave C, B6 dhe manganit, mbrojtës e e zemrës, mbanën kontrol tensionin e gjakut, konsumi në gjdo pjatë është e të këshilueshme, tërshëra. Për mba nivellet të larta fiber që ndimoj në luftën kundër kolesterolit të keqë, po kështu cilësot edhe si protein bimore. Shumë e mirë nëse konsumohet në mëngjes, pasi është e pastur me acide të domosdoshme për luftën kundër kancerit të zorrës të trash. Banana, një frut i pandashëm nga përditshmëria jon, qoftë për çmimin e saj tetë ekonomik, por edhe për vlerat ushqyese. E pastur me potasium, fibra dimon për të mbajtur të shëndechëm sistemin muskulor dhe mban në kontrol tensionin. është e pasur gjithashtu edhe me vitamin B6 e do mëzdoshme për prodhimin e serotoninës. Redhimisht në dikon edhe në gjëndin e humorit. Repa e kuqe Për shkak edhe të pigmentit të kuq, repa e kuqe ka fuqit të jarëzakonshme për të luftuar kunder radikaleve të lira e pasur me vitamina A dhe C, uj që ndimon shumë në hidratim, është produkt i shkëlqyrë për të pastruar organizmin. Lule lakër Lule lakër është e pasur me squfur, vitamin C dhe përmban për bërës bioaktiv të cilët dhe projnë kundolojeve të ndryshme të shëndetit. Lule lakër ka shumë atribute të rëndësishme për shëndetin, Ajo bën pastrimin e mëlqis dhe heqen e toksinave, që shkaktojnë dome të qelisave. Ajo gjithashtu përmban fitokimikate që ndimojnë për të forcuar sistemin imunitar dhe për të zvogëluar kushtet në zitëse. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyrë ato, faleminderit që e pad videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!